Dakor, një pjesë e deputetëve të paktën në institucione janë të përjashtuar. Po, një pjesë me 40 ditë, disa me 60 ditë, më thënë, po më jo, u përjashtuan të gjithë, më vjen shumë keq sepse edhe ata që ishin përjashtuar nuk u lejuan drejt. Edhe kolegët tuaj u përjashtuan. Edhe kolegët tuaj u përjashtuan. Edhe gazetarët u përjashtuan. Po këto janë shenjat e një regjimi pra. Dhe sidomos të një regjimi në rënje që trëmbet, fortifikohet dhe bie. Tani kemi 11 vite që e dëgjojmë, 11 vite mos më shumë se 11 vite. Shikoj, kjo është prej kemi 1 vite, kemi 12. Po mirë, çfarë bëjmë? Ndalojmë. Po ndalojmë. Ndoshta mund ndryshoni strategji. Fush me lule, ç'a strategji? Po okay, bëhemi zgjatimi i qeverisë, bëhemi ministri e qeverisë. E kanë bërë ca vende. Azerbajxhani, Serbia, gjitha këto i marrin, i joshin, bën ministra dhe jemi të gjithë bashkë. Jemi bashkë drejt kauzave kombëtare. Ta bëjmë. Po unë besoj shqiptar s'ka nevojë për këtë gjë. Tani kur thoni grev, mendoni dhe skenarin e grevës urisë? Gjithan. Të gjitha skenaret janë mbi tavolinë. Të gjitha skenaret mbi tavolinë. Kush e vendos, kush e deputohet, përdorimi të forcës ushtarake. Gjitha skenarët janë tavolinë, gjitha skenarët që lejon kushtetuta. Veç përdorimi të forcës ushtarake? Pra, çfarë them, kallash, pistolet, gjitha këto gjërat që nuk i njeh opozita këto. Do bëj qendresën e saj brenda kushtetutës së Shqipërisë. Dakor. Dhe nuk na trembin dhe arrestime se pjesë e saj janë. Pjesë janë. Nuk mund të ankohem unë se vjen na arrestojnë. Ne kemi nisur këtë rrugë kundër një regjimi, një regjim të arreston. Nëse përdoret gaz do thotësh proteste suksesshme, nëse ka arrestime është proteste suksesshme. Pa tjetër. Dakor, presim datën e radhës atër dhe aksionin e radhës se si do të vjojë. Faleminderit shumë. Shumë shpejt, me ditë. Faleminderit.